Rrim re na shpëreti me kom dhezën, kom zjerë me atë, ja për nëjë diçka. Po që shme qënë ditën, Luke, se një me pa televizare, pa njerëz e pa këshyrë? Ditën e që i mirë, këshë i loku i mirë, s'kanë qka për më ngutë, s'kur gjo, ndash delje shkërë, më zdash, unë nuk kërkojë. A vinë vizituin këshë i loku? Pasha zëtin, ja. E vëllohë, s'ja mojmë shëft kërkujnë atën, ja i ve. Që me thonë shkët e këqyri, a të gjallë, a qka është, a qa është ju bu, a si shkë kujna me, një më shku me të atë që dherën. A jeti gjallë, a që është një shku natën, halku për nëndrë të utën, për vëllaj më kam e të pikë që kur a je varë së miqët. Varën e kam gjëkës lumje për ty, ma se për hjem që anej, që mi pa pasë e vledë, se shë amërzit që desë. Vësë po kam qa me bo. Kujna pëja ljo, qka për ljo, kush një kullaus nuk ta kënën, kush një kullë hëvë Allah ta kënën, kush më kënën s'ka, kush më shënë dhe s'ka, që është duhet bashkë për gjaku të ami, kam dhe që atë që të bëllë i kërek, dhe një pa kur që më jetë, s'jënë për veti, një kur së për veti, së për kërkon. Një po, Allah, e vërtit. E këtu lumje për ty, ti, për vëllaj, s'ta di ku shahadetin. Shtëni që të është me fëllë në ditë shahadetin që njëri ka 50 vjetë dhe nuk e di shahadetin. Ja i grabë dhe prapë diqysh. Nuk i ku shka patë. E ti emën Luke Naile? Naile që to ku që të është thirëna. Po. A jem ku Naile me të stenë atje, të është këtu. Që to ku me mbi emër të burit, hujgjës? Po, me emër të burit dhe. A ki dish burin e me, qëfar jetë ke pos me burin? Vëllohi, vëllohi, kom pos të mirë jetën. Po, a? E vjesi kesh me hiqa nena, qik nena. Diqyrës jetën që kom pasu, në nuk e kom pasu në burveç, për kom pasu me pasu shtatë herë vlaja, vladja, diqka gjaku të krejtë. Po punën e fëmijëve dhe me thonë e ke lonë në asgjohë, thove pak ma herët që ke pasu mësi me pasu për e ke lonë pak si në asgjohë. Kom pasu në të ullohës në asgjohë, la bëllë mirë për di. Pak në asgjohë, po kësë ka deshë në hija nina. Se jonë otu që po prishet jeta, po prishet... Bezbelin njëri diqysh e këna që mirë, la fërte e këna që mirë. Se ta është po flasë, kur me po 7 herë vla, si ju kom vladhiu, si ju kom. Buri jam u kone o shkuar në shëpljake, kom hëngur herë për si për ma hi. Se për jetë tapës ma ka bo. Se kom bo verin në në. Ko shëpljake mirë e zuja? Pa shasë zëtë e tim kone që që. Po e kom kësirë për se e vladhë, se jesë i na fakë. E ta në masemi, jena konë shkur të shqip të këna vasqyrë. Po, po thujnë që ka qenë edhe të kam vizitu për shpis plegjve me ordhë me shku atje, po ti s'ke pranu me shku. Pse s'ke pranu me shku shpit plegjve? Mos me nejt e vetë mune. Ku me shku atje anë? Po, të alibi. Ku më sërën atje? Ja, këj atje si shkua. Po ti, pëse s'ke shku ti atje? Unë s'jo shkuat. Pëse me nejtë të vetë, Luke? Së përdo me shumë shpinë e burët ashtë? Vëllohi, dhe s'përdo se pak me ashtë litë shpitemi. Pesja pia, posa po, penzine kam, i dore kam, kush së mgucë, s'gucë i kërkon, kur kush së mgucë. Po kush t'a blinë hargjin, Luke? Kush t'a bje hargjin? E kom nipin. A për kujtesit ka paka? Kujtesit pa. E rëzjepi është djali i vlaltë. Njipin e kam rëgjepi, e merë harqin rëgjepi, këto puni vëditu nësi kam asë leta ta sanë zëtit. Kretë rëgjepi i ka. Rëgjepi jam a jati i hitë nështu, i vali kërekës, a jam këqyru nësi sytë vetë. Gjalli vlaut tanë, a? Gjalli vlaut. Êshtë i martu, mi ka thëmi, ju kanë bë burra dhe ti. Po, a? Po, ju kanë bë thëmija, mdojnë thëmija dhe thëmija, veç a jam këqyru me trupë me shpirtë këqyru. Unë nuk hiku, për kur gjatë nuk hiku. Kur kuj si thëmë amon, një qikas me marrë. Vlau, kret një këqyrë, njipi. Bukën e pregatit vetë, Luke, me hongë me pi vetë. Kret vetë, pasha zyrti vetë. A ki frikë për shambull notën që jetën vetë, a tutësh? As tutëna, as tremëna, asë më bëzemëna vërë për kur gjatë, është me halë dhe vashë, është me halë dhe mirë. Kur një herë trakë,
zemra, vërë së më ka bërë. Po me mërzia, që shpe qenë se thoa pak ma ere që mërzit e shmërt? Vëllohi, mërzit në ka gjafat, mërzit në veç. A që kënë manja të burri, të momente që shi ke kalu me burr, dhe ke posë burrin e mirë, thoa ma? Isho dha shumë kone, në fa e gje. Po, po që i huaq, po, po. E ha ke poti? E që ka me të kandunit të që ke po. Po dhe po, momentet atë kujturë me ta mërzit e shë. Vëllohë, he, s'këm qara pa mërzit se o konë në shku edhe për pikë qevit në shuplak që shtë më ka dhëmë, mëj me të kandunit si kur vëllohë temë, që shtë edhe ato si për mahina ka dhëmë. Se na i nja nuk dhënë gjo pejtina, asë me vgjëj, asë me dhërë. Që shë ka lënë mërzin kur të mërzit e shë për ta? Që shë hekë mërzin? Vëllohë, heku mërzin se ka pas dhekën. Tu të më dheke dhe vetë, ja bëj vetit ka dhajshme në kryje, budal me bo kryetive nuk mëj, pëse me bo budal. Zëtë e ka shkruhe. O, si këtë qore, këtë këna me dhek. As ato, as mu, s'po më bëkur kush kush gjo. E tash, se më ka dhek më këburi mu, mu e dhënë gjithë kanë, unë laj nuk e dhënë anë kërkar. Në më shqyrët e ka për shqyrëtin e vetë. Bëse vatë me muë, mëse më shqyrët e për të bërë së më kohë. Po këta, dhe me thonë këta, qeverijin të në këta api një, dhe me thonë, a i këshirë politika i një? Ja, hesin. Hesin një asë një, asë Albin Kurti, asë Ashimi. Asë, hesin, tak, ha. Si një ata? Nuk im kone dalë, nuk s'ka pas qef ashtu vedin. Ta shpë që përshket një asë ljarë. Nuk e një kryeministrin e Kosovës, nuk e një? Jo, bërë pasha zhutit, gjë kanë. E po është asë, neve s'na njofte se s'ki televizor, s'ki Burri jem ka pas qef pasër shpimreja nga gruja. As për jashtë as hiq, për prata ka pri shkun, pik të nësë, mi thonë, shkujmë, dikur shkujmë. Nuk më ka prish. A që me thonë, e ka shu kërpeshi për kom bënd që shdurë si kur dhe halë këtë që bojnë, ja. Edhe kur s'kon prejtë gjo për 5 vitë. E ku më vetë, a bënë, a zbënë, edhe në fëqinë që më shku kur për 5 vetë që tërko më zbënë, a zbënë. E jo më konë e rujtë, në edhe këtu, strej se 5.000 vetë nënës, e une jëmë konë, si a qikë jëmë konë, me të në puntë. E ku më vetë në sëtë, e ku më janë shtjetër, që tash me po thutë janë shtjetër aja. A vjetë vizitanë më vetërën e? Më dohe i bëllë heqë. Bëllë heqë, a? Heqë i bë. Thëmin i ka të martu, më rjetë i ka morën të njërë të shpiri e dhe veta. Vëllohi, bëhët 4-5 mujtë jenë. Për ti me posë reja, i shesil mirë, me siguri që i shesil mirë. Vëllohi, do të një pësua mirë, më knaqë me të, se jemë u rrëja me reja, se ty për gjusë kanë bëhë.